shkruan Spartak Mgjela. Shqiptarët kanë qenë populli më i sulmuar dhe më i masakruar i Europës, por nuk janë sulmuar kot, se shqiptarët kanë qenë fuqi e madhe. Pse po të mos ishin të tilla, mund t'i bënin për 25 vjet betejat e mëdha me Gjergj Kastrioti Skënderbeun? Si mund të luftosh 25 vitesh dhe me fitore heroike kundër superfuqisë më të madhe të kohës, po të mos kesh qenë edhe ti fuqi e madhe? Sepse kanë qenë fuqi e madhe, prandaj dhe janë luftuar me dhunë të tej me shqiptarët në histori. Në luftrat kastriotiane kanë qenë 4 milion shqiptarët. E kuptoni se çfarë kanë bërë hordit slave kundër tyre? Shqipëria kastriotiane ishte deri në Nish në veri të saj dhe deri në Janin e Prevez në jug të saj. Por tani gjysma e territorit pushtuar të Shqipërisë është marrë nga shqiptarët me një shtet të ri, Kosovën, e cila emrin real të arbërisë e ka Dardania. Por pikërisht për këtë histori të madhe na duhet theksojmë se pa iliro-arbënorët nuk do të kishte as perandori bizantine, as perandori osmane dhe perandoria romake nuk do ta kishte marrë shkëlqimin e saj të madh. Perandoria romake ka pasur 20 perandori lir nga viti 259 deri në vitin 560 të erës së re. Por ishin betejat e mëdha të ilirëve kundër Romës të vitit 238-7 para erës së re, të mbretreshës Teuta të Ilirisë që e tronditën Romën deri në themelet e saj, por që u dhanë edhe mundësin princave të saj që të fillonin periudhën Ilirikum të perandorisë romake. Dhe periudha Ilirikum e perandorisë romake është drejtuar nga ilirët e famshëm për 300 vjet. Këta kanë qenë 20 perandorët ilirë, të cilët e konsoliduan perandorinë dhe krijuan modernizimin e saj në funksion të shtetit. Por gjithashtu edhe tre themeluesit e Bizantit dhe generalet më të fuqishëm të tij kanë qenë arbënore. Por edhe strukturat e brendshme të Bizantit në rreth 900 vjet janë drejtuar nga arbënorët e mëdhenj, shqiptarët e famshëm, princa dhe dukë të mëdhenj, duka më i famshëm i cilëve ka qenë në Durrës. Por janë shqiptare dhe perandorët e famshëm si Anastazi i parë, Justini dhe sidomos Justiniani i parë, që i dha perëndimit jurisprudencën e kodifikuar me kodin e tij. Dhe kodi Justinianit është sot në themelet e jurisprudencës europiane. E pse të vijojmë se edhe perandorinë osmane shqiptarët si pashallar të mëdhenj ata e kanë drejtuar. Por pikërisht kjo histori e gjatë arbënore me kulmin e saj në luftrat kastriotiane me Gjergj Kastriotin erdhi dhe në fillim të shekullit të 20 ka trembur edhe Francën edhe Anglinë, por jo perandorinë austro-hungareze, e cila i dha me forcën e saj pavarësinë Shqipërisë në vitin 1912. E pra të trembërit nga shqiptarët kanë sjellë dhunimin e arbërisë në favor të slavëve, i cili vijoi egërsisht gjatë deri në vitin 1912, por që vazhdoi edhe deri në vitin 99 në lidhje me Kosovën. Por që nga viti 99 ka ndryshuar gjithçka. Arbëria e madhe po ecën drejt bashkimit të saj sepse SBA-t në vitin 99, pasi bombarduan Serbinë, i dhanë shqiptarëve shtetin e dytë në gadishullin ilirik, Kosovën. Dhe e mbajni mend se në këtë periudhë do të vijojë të ecë përpara çështja shqiptare në gadishullin ilirik. Kjo është e sigurt, sepse tani që nuk ekziston më Austro-Hungaria, aleanca e shqiptarëve është me superfuqinë unike të botës me SBA-t. Ishte kjo aleancë që u dha shqiptarëve shtetin e dytë, por historia që po ecën na thot që do të jetë po kjo aleancë që bashkimit shqiptar do t'i japë edhe rajonin e tretë, Qamërinë Shqiptare, e cila sigurisht që do të bëhet shkaku vendimtar për krijimin e Federatës Albaneze, Albanian Federation, Shqipëri, Kosovë dhe Qamëri. Tani, kjo federatë është domosdoshmëri për historinë e kësaj kohe dhe shqiptarët duhet t'jenë gati, sepse historia moderne ka ardhur tek ata. Pa botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor, SBA-t nuk e fitojnë dot luftën me Rusin, prandaj alianca e madhe me Amerikën është për shqiptarët fati i kësaj historie aktuale, kurse për Amerikën është domosdoshmëri në suksesin e saj politik të kësaj kohe. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.